Reshjet e shiu dhe breshëri që përfshiu qytetin e Gjilanit pas ditën e djeshme shkaktoi dëme në këtë qytet. Banorët në rrugën Mullaj Drizi shpjegojnë se nga përmbytjet e rrugëve të shkaktuara nga reshjet e shiut, uji deportoi deri në lokalet e tyre. Ata thonë se gjendjen përveç reshjeve e përketsoi edhe bllokimi i rrjetit të kanalizimit. Dje pas reshjeve të mëdhaja të shiut, në prafërsisht në ora 4-5, ka ndodhur disa vëshime të mëdhaja këtu, po shkak kryesor mendoj që ka qenë rrjeti kanalizimit, po ashtu edhe qarkullimi i mjeteve të mëdhaja, dhe më ka shkaktu dëm jashtëzakonisht madh. Çmimi në total, mbas llogaritjeve të mia, dikon rreth 15.000 euro dëm më ka shkaktu. Sa ka dëme të shkaktuara deri tash? Deri në 5 shenare dikon. Dë drosa, sane, berbera. Për shkak të gjendjes në qytetin e Gjilanit, kryetari Lutfi Haziri, pas takimit që pati me emergjencat civile, mbajti një konferencë për media. Haziri apeloi për kujdes nga qytetarët të mos frekuentojnë rrugët e qytetit në kohën që paralajmërohen të rreshura shiu. Unë apeloj që qytetarët me qenë matë kujdeshëm me dalin rrugë, së të mos pas orës 3:30-4, deri në ora 11 mbrëmje. Kjo është koha kur pritet rresha më e madhe e qirave. Derisa i pyetur se a do të ndihmojnë në bizneset e dëmtuara, Haziri tha se duhet të rishikohet rrjeti i kanalizimit. Se 100 vjet, aja rrugë nuk ka tretman të ureve atmosferik, kjo është e vërtet. Ndër të tjera, si pasoje vërshimave në këto qytet, të shtunën ekipët emergjente kanë kryer 25 ndërhyrje nga 52 thirrje gjithsej, përfshirë këtu edhe evakuimin e një familje në lagjën Dere Mahalla. Tutje, i pari i komunës Lutfi Haziri, bëri thirrje që të gjithë qytetarët që kanë probleme eventuale me vërshimet të lajmërohen në shtabin emergjente.